Lulzim Berisha, Endrit Dokle, Gent Stafili, Ilir Paja, Viktor Ymeri, jo vetëm janë jashtë burgut, por kanë dalë me garanci shtetërore duke u siguruar vende pune. Të gjithë këta kanë punuar brenda dhe jashtë burgut për të bërë vota për Partinë Socialiste për të mbajtur në pushtet Edi Ramën. Deklarata e sotme e Ministres Drejtësisë është një akt i përsëritur ku reagimi nuk vjen para se të merret vendimi, edhe pse ajo është në dieni të plot për të paraprakisht, por gjithmonë një javë pas lirimit nga burgu. Ministra Tilda Gjonaj dhe shefi i saj Edi Rama nuk guxojnë as të përmendin emrat bozve të krimit organizuar, të liruar me dienin e plot të tyre.